Ishu u dhe isi i Serbve të Bosnjës Radovan Karadjic nuk ndihet fajtor për krimeve të kryere në ishë Jugoslavi. A i doli për herë të dytë para gjukatës së hagës dhe refuzoj të deklaroj fajtor ose jo. Heshte e kriminelit të luftës dhe të roj të flasë në emër të ti, duke deklaruar se si akuzuar i akuzuari nuk ndihet fajtor, lidhur me një pikat e akuzës. Korrespondenti i BBC-s në hagë, Mike Woolridge, thasas që mendoj se Karadjic do deklaroj e fajtor për akuzat, Karadjic përbalet me një të tila, për genocid, krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Akuzat kanë të bëjnë me luftën e viteve 1992-1995 në Bosnjë-Hercegovin, duke përfshirë ato që konsiderohet si masakra më e rëndë që nga lufta e dytë botërore, vrasja e 8.000 burave dhe djemve në Srebrenic. Prokuroria thotë se Karadjic kishtë djeni për krime që pokryeshin nga forcat serbet të Bosnjës, por nuk mori veprime për t'indaluar ato. Radovan Karadjic ka sfiduar dhe i mëtani edhe liqëmërin e procedurave të gjukatës e hagës.